kryesia dhe dekte LDK-s në ose nën dekte LDK-s në Prizren janë për një bashkëpunim, po ka probleme normal. Unë mendoj që pa marrë parasysh se çka ndodh në aspektin zyrtar, votuesit e LDK-s do të votojnë mua, domthonë për kryetar komune dhe do të kemi një ndryshim të rezultatit në me 19 nëntor. Po çështja është që masi i tha për ujin, unë atër ujin nuk ka qenë kurrë personale, domethënë ka qenë një situatë ku neve na imponoi marrëveshja e Zajednicës dhe marrëveshja e demarkacionit, të ka qenë një çështje të cilën kumbo simbolikisht dhe normal që nuk ka qenë as gotë as shtu, se neve na kanë gjujtë edhe me gotë qeqë, domethënë me një farë aspekti, ajo rrezikon jetë, unë domethënë ajo dihet që ka qenë, si ka ndihë.